Zgjedhjet lokale të mbajtura të dielën e 21 qershorit janë cilësuar nga Ministri i Brendshëm Saimir Tahiri si më të mira të zhvilluar në 25 vite në Shqipëri. Këto janë zgjedhjet më të mira të 25 viteve të fundit, pa asnjë incident, pa asnjë akt dhune. Mëtej Tahiri u ndal tek standartet e këtyre zgjedhjeve duke thënë se të fituarit e këtij procesi janë qytetarët dhe standartet e arritura. Këtë diel fituan zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Fitoi demokracia dhe shteti ligjor. Ndaj fitues nuk është vetëm fituesi i çdo gare në 61 bashkit. Ministri i Brendshëm është ndalur edhe tek bashkëpunimi që policia e shtetit ka patur me përfaqësuesit e opozitës gjatë procesit. Bashkë me përfaqësuesit e opozitës, me cilët pata rastin të komunikoj intensivisht. Dëshmuam se ne na ndajnë partitë, por kur na bëm bashkë vullneti për zgjedhjet lira dhe të ndershme, respektimi i zërit qytetarëve nëpërmjet votës është plotësisht i mundur. Për kallëzimet dhe rastet e denoncuara për blerjen e votës apo pa rregullsitë shënuara, Tahiri u shpreh se policia e shtetit po bashkëpunon me prokurorinë për të patur rezultate nga këto hetime. Gjithashtu dua të konfirmoj vullnetin e policisë së shtetit për të çuar përpara në bashkëpunim me prokurorinë çdo hetim të nisur kryesisht apo nëpërmjet kallëzimit të shtetasve për akuza që kanë të bëjnë me blerjen e votës apo me deformimin e vullnetit të qytetarëve. Shpejt pritet kemi rezultate për këto hetime. Policia e shtetit në këto zgjedhje ka regjistruar 2 procedime penale me 10 persona, mes tyre 2 komisioner dhe 8 qytetarë, ndërsa për të garantuar procesin zgjedhor në 3 ditë efektive të policisë kaluan në gatishmëri me 6699 forca në terren.